po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim, Albana Bajram. Kryeministri Albin Kurti është përgjigjur pozitivisht ftesës për takim në Bruxelles, është konfirmuar për RTK nga qeveria e Kosovës. Sipas qeverisë, agenda dhe detajet e takimit në Bruxelles nuk janë bërë të ditura Kurtit. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel ka dërguar letër ftesë anëtarëve të Këshillit Evropian për takimin e nesërm të Këshillit Evropian në Bruxelles. Michel ka thënë se përveç zhvillimeve në lindjen e mesme e Ukrainës do të mbulojnë gjithashtu çështje të tjera shqetësuese të politikës së jashtme, duke përfshirë marrëdhëniet Prishtinë-Beograd. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se nëse Serbia nuk dënohet apo nuk i vijnë sankcione për sulmin terrorist në Tobanskës më 24 shtator, definitivisht nuk do të ketë dialog. Kurti në një intervistë për Financial Times i ka kërkuar emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak të mos e konsiderojë Serbinë si një ari që duhet të hidhet qengja për ta kënaqur. Presidenti Javosa Osmani gjatë vizitës së saj në Iowa të Shteteve të Bashkuara është takuar me guvernatorin Kim Renault. Sipas një njoftimi për media të presidencës, Osmani ndër të tjera e ka njohur Renault lidhur me zhvillimet e fundit në Kosovë pas aktit të agresionit që Serbia kreu në veri të vendit më 24 shtator. Ish deputeti PDK-s Adem Grabovci ka thënë se kreator i trazirave që janë krijuar në kuvend duke hedhur gaz lëcjellës ishte kryeministri Kurti. Në seancën gjyqësore ndaj kryetarit të kuvendit Gleu Konjuca, Grabovci ka thënë se nuk i kujtohet që Konjuca ka hedhur gaz lëcjellës, edhe ish deputeti LDK-s Ismet Beqiri ka thënë se nuk e mban mend që Konjuca ka hedhur gaz lëcjellës. Festivali pari këngës në RTK do të nisë nesër. Për 3 net me rate, 18 këngë nga ruse dhe programi me mysafir do të shoqëroj shikuesit e RTK-s dhe të pranishmit në sallën e madhe të Pallatit të Rinisë dhe Sportit në kryeqytet. Ambasadori i Izraelit në Kombet e Bashkuara Gilad Erdan ka thënë se vendi i tij do të refuzojë vizat për zyrtarët e OKB-s pasi sekretari i përgjithshëm Antonio Guterres u shpreh se sulmi i Hamasit ndaj Izraelit nuk ndodhi në vakum. Guterres pati thënë dje se populli palestinez ka qenë në okupim për 56 ditë dhe se kanë parë tokën e tyre të glaburuar vazhdimisht nga kolonët dhe të pushtuar nga dhuna, ekonominë mbytur, njerëzit e zhvendosur dhe shtëpitë e shkatruara. Dëgjuat lajmet shkurt.